Faleminderit diaspora, faleminderit gjithëve, pa ju nuk kisha mujt me hap kanalin e YouTube-ës, tani ma unë kum hap kanalin dhe jam të fitu pare fal jush. Edhe si falenderim, desha edhe ju që prej meje diçka me fitu, për këtë arsye kum vendos që në familjen time janë 5 arkitekt, punojnë në Mabetex, në firmën e Begjet Pacollit në Kazakistan, janë arkitekta specializum me magjistër, kum kërku prej tyne, kum bisedu me ta, që ata që vinë prej kanalit tim edhe i kërkojnë që me u bo një projekt ose diçka, kanë ju bo me 10% zbritje, për konsult e kini një konsult falas, do më thonë mundi mi pyt pa pare një herë e kini, edhe nëse vendosni diçka me bo me ta, keni me pas 10%, mos e humni këtë shans, janë kanë shumë zonën, po vetëm shkaku që i kum lut s'di sa herë ma kanë plotësu, mundi me kontaktu me Melit Gashin, është arkitekt me magjistër, e ka të kryme në Tiranë, e ka kry me gjithë motrën teme, edhe arkitekt Berat Atash në Turki, edhe ky me motrën teme e kanë kry në Universitetin Trakya të Turqisë, janë arkitekta me magjistër të urbanistikës. Edhe motra ime tjetër, e cila është tash tu vazhdu studimet në UBT, arkitekturë të përgjithshme, kurse e ka edhe si dek tjetër e ka kry në Turqi arkitekturë pejzazhit, pejzazh hapësinor, për dekorimin e oborreve të shtëpive. Mos e humni këtë shans, është një shans shumë i mirë, edhe ju diasporës e di se e kum pa videot e mia që janë shiku mas shumë, janë kon ato videot me shtëpia, edhe e di që kini nevojë për me ndërtu shtëpia, po kur ti ndërtoni, bare ndërtoni të bukura një herë e mirë. Arkitektura e fundit, arkitektura ma moderne i gjini vetëm te këta. Shkruni, ku me lon një numër kontaktues, në atë numër mundeni mi pyet, edhe ku me lon Instagramin e Melit Gashit edhe Instagramin e Berat Atash. Mundeni mi shkrujt direkt. Berat Atash mundet edhe turqisht edhe shqip mi ju fol. Kontaktoni me ta edhe ndërtoni shtëpinë e ëndrave tuaja. Shtëpia ndërtohet vetëm një herë, kështu që keni kujdes edhe se si e ndërtoni edhe me kanë e ndërtoni. Ju kishëm thonë, klikoni direkt edhe e shini edhe vetë rezultatin pastaj pasi të bisedoni. Janë arkitekta me famë, janë arkitekta që nuk mundi çdo kund mi gjetë, kështu që mos e humni këtë shans që kishëm thonë. Faleminderit edhe një herë të gjithëve. Kaloni mirë.